Të dashur nxënës, mirë se erdhët në klasën magjike. Mua më kishte marrë malli shumë për ju. Po juve? O, edhe mua më kishte marrë malli shumë për fëmijët mësues. Edhe sot, të dashur fëmi, do të kënaqemi duke shëtitur në botën magjike të shkronjave tona të gjuhës së bukur shqipe. Do të mësojmë shumë gjëra bashkë. Unë jam gjithnjë e gatshme të shëtis në botën magjike, sepse ju jeni shumë të mirë. Jeni shumë të sjellshëm. Po, Gjelbrina, fëmijët e meritojnë, prandaj dhe ne do të jemi gjithmonë të gatshëm për ta. Atë nisemi tash, mësues. Prit, Gjelbrina. Në fillim do t'ju tregojmë fëmijëve se cilën shkronjë do ta mësojmë sot. Sot pra, fëmijët e dashur, do ta mësojmë shkronjën T. Si telefoni, ashtu, termometri, trafiku, tringëllima, e kështu me radhë pra. Pra, shkronja T. T. T e madhe e shtypit, T e vogël e shtypit, T e madhe e dorës, T e vogël e dorës. T. Treni. T. Telefoni. T. Torta. T. Termometri. Jam shumë kureshtar të di se çfarë gjë e gjëze do ta pyes Lorena klonin. Edhe ju jeni kureshtar. Pra, të shohim lojën e tyre. Lorena! A je gati? Ma je qërësit? Sa ta mërë trenin dhe ty në pati me qëmir dhe t'ku hu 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 Chuf chuf! Taket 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 Në që se ma thoi një gjë tani, unë të premtoj që do t'aj e përgjitë. Di? Ja, prit një sekundë, mos e thuaj, sa si përmbledh këta mende mia, që t'i fusë këtu në koka, dhe tani, 3, 2, 1, tani! Por si lëmsh, është trumbulla, ma të jetë si dhe qarkë, pa benzinë shkon e vjen, kur lëviz asë kusë ndjen, është plak sa stregohet, Por nuk lodhet as ankohet. Kush është? Lorena, ma thuaj shkronjën e parë dhe më të premtoj që e di se kush është. Ma thuaj. Shkronja e parë është shkronja T. T. Me shkronjën kjo gjë e gjëzë me këtë shkronjë fillon treni. Nuk është treni? Jo. Klum, dëgjova vëmendje. Por si lëmsh është trumbulla, Mote jetë si dhe qartë, pa benzinë shkon e vjen, kur lëviz asë kusë ndjen. Është plak sa stregohet, por nuk lodhet asë ankohet. Po atërë është topi! Nuk është asë topi, atërë rëtullohet, është... Nuk e di, dorëzojmë, Lorena, ma thuaj kush është. Është toka. Toka! Chuf chuf! Por jo treni, o klon, jo treni! Bota është e rumbullakët, sepse sillet rreth vetes dhe rreth diellit. Kështu formohet nata dhe dita, por edhe muajt, stinët dhe vitet. Po mirë, nejse, Gjelbrina, si është gjyshi sot? A
Vazhdon të fitoj në gara me fjalë të urta? O, mësues, ne duhet të shkojmë atje të ndihmojmë, sepse po na pret. Të shkojmë pra? Sa mirë që erdhë të dashurët e mi. Miku im Cyber Gjyshi më ka dërguar një fjalë të urtë dhe unë ju prita juve që të më ndihmoni ta zbërthejmë së bashku. Dëgjojeni. Gjysma e punës është mbaruar kur ajo fillohet me dëshirë. Gjysma e punës është mbaruar kur ajo fillohet me dëshirë. Mendoj se domethënia e kësaj fjale të urtë është. Në qoftë se ne ndonjë punë bëjmë me dëshirë, pa përtaci, ajo punë do të bëhet gjithmonë e mirë. Por në qoftë se e fillojmë me dembeli, përtaci, nuk e bëjmë me dëshirë, ajo punë është e keqe. Unë do t'ja dërgoj një fjalë të urtë tash miku tim Cyber Gjyshit. Kutro? Sakt. Faleminderit. Duhet, si ishte? Apo, duhet shfrytëzohet mirë koha, sepse jeta nga koha përbëhet. Forte mirë. Të dashur fëmijë, ne duhet të shfrytëzohemi mirë kohën, duhet të shfrytëzohemi, të punojmë, të lexojmë, sepse edhe jeta si koha ikën. Oho, unë do iki të lexoj një libër mos ta harxhoj kohën kot. Opa, e mori vesh. Edhe unë do iki të lexoj ndonjë libër. Edhe ju do ikni të lexoni ndonjë libër e të mësoni shumë gjëra të reja. Mirupafshim. Mirupafshim. Gjelbrina! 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 Më duket se Gjelbrina nuk është këtu. Sikur duket, Gjelbrina ka dëshirë që të bëhet muzikante. Dhe me siguri që ka vajtur tek kori gjizelonjave. Ha, si thoni, të shkojmë të gjejmë? Nos, Petri, nos, Petri, nos, Petri.
keni parë gjelbrinën? Ajo nuk ishte te kori. E ku mund të ketë shkuar, val? Mos ka shkuar te... Përshëndetje fëmijët e dashur. Ju deri më tash keni mësuar për shumë shkronja të bukura të alfabetit gjuhës shqipe, ndër ato shkronja është edhe shkronja T. Emri im fillon me shkronjen T. Jam Tafil Duraku dhe shkruaj edhe për fëmijë. Shkruaj edhe për ju natyrisht, sepse ju jeni ardhmëria e kombit ton, ju jeni gjithçka që i duhet kësaj toke dhe këtij truall. Me që bëhet fjala për shkronjën të, kam zgjedhur të lexoj një poezi për tigreshën. Dua të të quaj, dua të të quaj shqiponi dhe syrin të pikturojnë e mal, dua të të quaj mjellën nga tokë e lashtë të dalë, dua të të quaj kokon për etjen që ke në balë, dua të të quaj tigresh në mes të mos lesh halë, tigresha ime vogël, tigresh që vjen e mal. A u pëlqeu? Për ju, duhet të them një porosi që e kam pas nga gjyshi im. Njeriu lind në këtë jetë për të mësuar dhe për të punuar. Prandaj dëshiroj që ta gëzoni jetën me bukur se që kemi gëzuar ne. Natyrisht, duke mësuar dhe duke punuar natë ditë. Nuk duhet të harrojmë porosinë e Naimit ton të madh, që ka thënë, pun, pun, natë ditë që të shohim pakës dritë. Falënderit, miru pafshë. Tregimet e Teutës. Teuta është 8 vjeqe dhe shumë e talentuar. Ajo takohet njëherë në javë me shoqet e saj. Teuta çdoherë tregon diçka të re. Ajo një ditë i tregoj shoqeve që treni i parë ishte prodhuar në vitin 1807. Teuta përveç teknologjisë, tregonte se tigrat jetojnë 10 deri në 15 vjet. Pas tregimeve të Teutës, tri shoqet merrnin trotinetet e tyre dhe argëtoheshin. Por edhe gjatë argëtimit Teuta u tregonte diçka shoqeve. Ajo fliste për tema të ndryshme. Toka, i u tha shoqeve, ka formën e elipsës. Tirana është kryeqiteti i Shqipërisë. Tragetët janë anije shumë të mëdha që mund të bartin shumë gjëra. Tregimet e Teutës s'kishin të ndalur. Ajo i pasuronte shoqet me tregimet e saj. Një ditë, shoqet trokitën në derën e shtëpisë së Teutës për të ftuar në teatr. Nëna e Teutës i shërbeu me tortë dhe pasi shikuan pak televizor, të trijat së bashku shkuan me trotinetet e tyre në teatrin e kukullave. Ku je gjelbrina? O mësues, unë nga trova pak. Nuk e dija rrugën, prandaj i mora një taksi. Dhe taksisti po pret jashtë për t'ja bërë pagesën. Ska gjë gjelbrina, është njerëzore të gabosh. Gjithmonë kur gabon, është mirë që të kërkosh falje. Ja tani do shkoj të paguaj taksi. Taksit janë mjetë e transporti që na mundsojnë të udhtojmë. Përveç veturave personale, aeroplanve, trenave, anijeve, autobusve, një mundësi tjetër udhëtimi është edhe me taksi. Ky gjagji që drejton taksin quhet taksist. Taksin mund ta marrim në vendet e qëndrimit, ose në rrugë, ose duke thirrur në telefon numrat e telefonit të qendrave të taksive. Taksit kanë një dritë mbi veturë që shkruan taksi. Kjo është në të gjithë botën njësoj. Kur kjo dritë ndriçon, do më thonë se taksi është i lirë dhe mund t'i japim sinjal të ndalojë, dërsa kur nuk ndriçon, do më thonë se ka në një udhëtar.
Kur ngjitemi në taksi, taksistit i atregojmë adresën se ku duhet të shkojmë. Ai e lëshon mjetin që matë sa rrugë do bëj deri në atë vend dhe sa do të na kushtoj udhëtimi. Ky mjet quhet taksimetër. Duhet gjithmonë të kemi kujdes kur hypim dhe kur zbresim nga taksia. Duhet të presim që taksia të ndaloj, të parkohet, të bëjmë pagesën, pastaj shohim mos ka ndonjë person, veturë ose biçikletë, para se të hapim derën. Kur të sigurohemi se mund të hapim derën, e përshëndesim gjaxhi taksistin dhe zbresim. Era tiba më tregoj se shumë zënës kanë qenë të sjellshëm dhe të mirë. Prandaj, do t'a lëm të vendos gjelbrinën se në cilën shkollë do të shkojmë tani. Është shumë e vështirë, mësues, sepse të gjithë nxënësit kanë qenë të mirë. Unë tani do t'i mbyll sytë dhe do të shoh se ku do t'na dërgoj mendimi. Të dashën nxënës, sot do të mësojmë një shkronjë të re, por, para se të dim cilën shkron, ne do të dim disa gjarat tjera. A keni dëshirë me utu? Diku larg? Me çka udhtojmë kur shkojmë larg diku? Me tren tjetër? Me autobus tjetër? Me automobil mirë? Ju djemët me çka keni dëshirë të luani? Me top. Po për me bërë një bisedë me dikon, çka na duhet? Telefoni. Kur po thomi treni, autobusi, topi, telefoni, cilin tingull po e dëgjojmë? Po e dëgjojmë tingullin? Të. Hajde ma thekshëm. Tingullin? Të. Mirë. E çka duhet dim tjetër përveç? Duhet të dim edhe ta shkruajmë tingullin? Të. Pra, për me ditë me shkru tingullin të, ne do të dim elementet që ne i kemi mësu më parë, sepse çdo shkron formohet prej disa elementeve. Pra, për ta ditur si shkruhet shkronja të, do të përdorim elementet. Një vi e drejt vertikale dhe një vi e drejt horizontale. Këto dy vija bashkohen dhe formojnë shkronjën të e madhe e shtypi. Sot mësuam tingullin dhe shkronjën të. Kush po na thot ndonjë emër me këtë që fillon me këtë tingull dhe shkron? Topi. Tina. Trotinete. Telefone. Mësuesja do t'ja shpërndan fletat, çdo grupi. Në fleta keni figurat dhe fjalët me të cilat do të formoni një fjali. Kur hyn treni në tunel, varnën i të rëtretët fare shihën, as zhurma nuk i ndihë, nuk vonon as gjyni, nuk të aty në trenin e koptuta. Topi vogël rullak, me të luaj ditën atë, luaj luaj e vrapaj për mëshimet si hëllën. Fëmijët e shkollës fillore Migjeni në Mitrovicë ishin të përkryer. Të dashur fëmi, ora mbaroi. Sot e mësuam shkronjën të, me të cilën fillojnë fjalet telefon, televizor, tren, tregim, trim, e kështu me radhë. Tani, me shkronjët A, L, O, P, I dhe T, mund të shkruani fjalë. Shkruani fjalë të tilla në shtëpi, ndërsa Era Teba ju shikon të gjithëve. Kush do t'i pëlqejë Era Tebës, e dini pastaj. Orën tjetër
do të vim për vizit në shkollën tuaj. Miru pafshim! Miru pafshim!